Para gjykimi në nivel popullate, elitash politike, të paktën nuk kanë guxuar ta thonë, nuk ka ekzistuar. Në nivel elitash fetare, nuk ekziston. Bashkëtesa dhe harmonia fetare në Shqipëri është një gjë që ka ekzistuar. Një moment. Ka ekzistuar gjithmonë. Thatë që klerikët musliman, katolik, kanë qenë pjesë e rëndësishme e themelimit të shtetit shqiptar dhe kanë bashkëpunuar dhe është, unë nuk jam mbajmë emrin e atij hoxhës, po varrimi i tij në fjalimin e tij në varrimin e atë Gjergj Fishës që është shumë prekës se si lavdron. Pra, marrëdhënia midis elitave fetare ka qenë shumë e mirë. Ju e shikoni që në debatin që bëhet në ditët tona ne nuk kemi pasur asnjëherë komente nga elitat fetare. Ne po flasim tani, sepse historikisht nuk e di. Tani po them tani. Keni dëgjuar ndonjë prift daç katolikë ortodoks? Jo, në elitat fetare jo. Elitat fetare. Po flasim shoqërinë politike. Elitat politike jo. Shoqëria jo, mua ndodhin gjëra të çuditshme, pjesa më e madhe e shoqërisë, më taloj njerëz në rrugë, më thonë, "Ai pa debatin dje si vajti, Samir doli ai Elvisi ose dikush tjetër, Samir foli, sepse njerëzit flasin me kategoritë e tyre gjykuese që kanë në mendje. Dhe perceptojnë debatin sipas besimeve që kanë. Sipas kategoritë përkatëse. Kujt i përkasin ata, po? Pikërisht, kështu që në pjesën më të madhe unë nuk besoj se ka paragjykim, nuk besoj se ka paragjykim. Një pjesë do është bërë pjesë, një pjesë e elitave, po themi, opinion formuesve, atyre që kanë akses në media ose në televizion, është e kollë. Për sa kohë që debati bëhet, do të thotë që dikush e ngre si shqetësim. Do më dhënë ngre zotin Nano me Arbanën. Po sigurisht, mos sigurisht do të themi hapur. Po patjetër, patjetër, kanë të drejtë ta bëjnë. Po patjetër, patjetër. Zoti kanë të drejtë ta bëjnë, po ta bëjnë tamam. Ka studime që tregojnë se çështje personash